Vlezër të ndëruar, bazë e çdo gjëje është imani, është besimi I drejt, besimi I bazuar në Kur'anin famëlart, si dhe në sunetin e Muhammedit alayhi salatu wasalam. Kur themi këtu besimi I drejt, më një herë nënkuptohet se kemi edhe besime të kota, kemi besime të devijuara, por ka thënë një poet, shtëpia ngritet mbi themele, e themelet nuk rrin pa ngulitur në tokë, edhe besimi I çdo kujt është besim, por nëse nuk bazohet në Kur'anin famëlart, edhe nuk bazohet në sunetin e Muhammedit alayhi salatu wasalam, ai është besim I kot, besim të cilin nuk e pranon Allahu subhanehu wa taala për njeriu. Nëse e shqyqojmë historinë e njerëzimit, hasim në gjurëm të thellë të mendimit për fen, për din, apo për besim. Gjithni I kanë nxit diçka njerëzit se ata duan të besojnë. E kush për tyre ka besu drejt, e kush për tyre ka besu shtremt, por kjo gjë ka qenë evidente tek njerëzit. Nevoja ka qenë prezente tek njerëzia për të besuar një superfuqi, për të besuar një krijues. Edhe njeriu nuk mund të jetë komplet njeri, ai njeri I cilin nuk ndalet edhe pyet, së paku një herë në jetën e ti, kush jam unë, kush më solli në këtë botë, pse jam krijuar unë, a kam ndonjë rol timin unë në këtë botë, por ai njeri I cili nuk I ban këto punë, ai njeri nuk është komplet. Shembulli I ti, I cili nuk mendon për këtë punë, është sikur një njeri të cilin është I elivanosur edhe e hudhi më një qytet. Ai kur të vjen edhe dije se pari ka me pit nga erdha unë. Kush më solli mua këto? Edhe ai kur të pyet se kush më solli këto, do të kërkojë rrugdalje se si me dal prej aty. Nëse nuk e gjen se kush e ka sjell aty, ai do të kërkojë ta bëjë shoqërinë e tij edhe të lip se si të zhvilloj jetën e tij në atë vend. Kështu është krijimi I njeriut në këtë botë apo ardhja e tij në këtë botë, se ai duhet ta kërkojë besimin e drejtë edhe besimin e vërtetë. Besim të cilin Allahu subhanehu ve teala e ka quajtur përmes pejgamberëve, njerëz të cilët I ka zgjedhë ai dhe u ka dedikuar Islamin edhe janë ballafaquar ato aty e vërtetë dhe e pavërtetë, edhe ai njeri I cili ka dësht Allahu e ka kap të vërtetën. Ai njeri të cili nuk ka dësht Allahu është marrë me besimet të kota. Njeriu si krijesë e Allahut është I përbërë prej dy komponenteve, ai shpirtëror dhe ai material. Ai nuk guxon të braktis asnjërin. Çdo herë që e braktis njërin prej tyre, ai ndin një shëlloj zbrastie. Nëse shpirtin e tij e lën pa ushqim, nëse trupin e tij e lën pa ushqim, atëherë e ndin një shëlloj nevojë trupi I tij se duhet me ushqim. Po edhe shpirti I tij nëse nuk ushqehet, edhe ai kërkon ushqim. E ushqimi I shpirtit është imani, është besimi. E kur ta ushqej njeriu gabim shpirtin e tij, është sukur me hangër njeriu dhe një ushqim të cilin nuk I takon njeriu të mengron, ai e han atë ushqim, ai nuk është për njeriu. Ashtu është edhe njeriu kur të besohet gabimisht, kur të kapet në besim të kotë. Shumë njerëz pretendojnë se janë ateist, janë mos besimtar. Në fakt ata gënjejnë, sepse edhe ateistët edhe ata besojnë. Edhe ata janë besimtar, por gabimin e tyre e kanë gabuar. E kanë gabuar besimin e tyre, sepse dikush për tyre I beson materjes, dikush I beson natyres, dikush e beson Zotin e Spinozës, si që është Einsteini për shembull, edhe ai ka besuar diçka, por gabim është Zoti I tij. Në fakt, ata neve na dalin atëherë politeist, apo mushrik si I quajmë ne me terminologjinë e Islamit. Ne shpesh herë kur flasim për mushrik në kohën e Muhammedit alayhi salatu wasalam, ata nuk kanë qenë ndryshe për këtyre ateistëve të sotit, por edhe ata kanë qenë besimtar, edhe ata kanë besu dikun, por krahas Allahut kanë besu zotra tjerë. Edhe tash ateistët krahas Allahut e besojnë materjen, kush natyren, kush dikën tjetër, edhe natyren kur e shkruajnë ata e shkruajnë me shkronjën e madhe, sepse ajo është emër i përveçëm. Edhe ajo është krijuar se çdo shkafi, do të thotë ato besimin e tyre e mvarkën dikun, e mvarkën të ndonjë sem. Mirë po,
Ateizmi e ka marrë një hovë të madhë në Evropë me maskën e shkencës, me maskën e diturisë, mu në atë kokur në shekujt e mesjetës, ku Evropa jeton të më një erësirë, ku sundon të kisha edhe ajo imbit të djetarët, shkencëtarët i varke në litarë, në këtë rast e shfizuan ata të cilët mendoshin me përhap ideologjin e ateizmit edhe u bënën kinë se janë ateista edhe materia është bazë dhe gjdo shkaj, gjdo gjanë që është shpirtrore e kanë urejt edhe ajo zu shumë vend. Mirë po, e gjithë ajo ishte afat shkurte. Për këtë, Allahu Subhanehu wa Teala njeriut i dhuroj dy libra. Njeri është Kur'ani, i dyti është universi. Kur'ani është fjala e Allahut, universi është krijesa e tij. Dëmë thot, të dyja janë bashk edhe të dyja indihmojnë njeriut me ardhë deri tek besimi. Njeriu si krijesë e Allahut këtu në tokë e ka lënë të lirë. Mirë po, ai me mendjen e tij të kufizuar nuk mund t'i definoj gjërat që rrethojnë ata. Por nevoja e tij ka qenë ai me pas një udhëzim, me pas një mësim me marrë prej dikujt me të cilin ai do të besoj ashtu siç duhet, ai do të veproj ashtu siç duhet, edhe do t'i krijë obligimet e atij si njeri, sepse mendja e tij është e shkurtër edhe nuk mundet t'i përthakoj të gjithë gjërat të cilat e rrethojnë atë. Për këtë Allahu Subhanehu ve Teala i ka dërguar njerëzimet pejgamber, i ka dërguar njerëz të cilin do t'ia bëjnë më lehtë si me ardhet e vërteta, si me ardhet deri te besimi i drejt që njeriu mos të ka besime të kota, edhe pse ai e shef se duhet të besoj, e shef krijimin e tij, krijimin e trupave qiellor, krijimin e çdo shkafi, ai do të besoj se ka një krijus, por me pasën më lehtë ai Allahu i ka dërguar pejgamber ku ka thënë në ajet të Kuranit walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut, ne u kemi dërguar çdo populli, ju kemi dërguar të dërguar, edhe qëllimi i tyre apo synimi i tyre ka qenë që njerëzit të qojnë që ta adhurojnë Allahun edhe të largohen nga besimet e kota, që mos të bëhen të mvarur nga askush, por të mvarën vetëm prej krijuese të tyre, të cilin i ka krijuar në formën më të bukur, ju ka dhënë dhunti të shumta, edhe ata duhet të njohin ata. E tash, dikush e ka besuar atë të dërguar, dikush e ka mohuar, dikush tan jetën e tij e ka besuar më në fund apo e ka mohuar, dëshira Allahut ka qenë kështu. Kë ka dasht Allahu ta udhëzoj, atë e ka udhëzuar në rrugë të drejtë. E kë ka dasht e ka lën atë vetë edhe ai nuk ka mund ta gjej besimin e vërtet, edhe pse është lodh duke bën rituale të ndryshme, e ka lodh trurin e tij duke u mundu me gjithë një besim ai, por besimi i tyre do të jetë kot. Teoria e evolucionit është një teori të cilën kanë thënë se njeriu në fillim ka qenë si i egër, apo kanë thënë se ka qenë si majmun. Me zhvillimin e kohës ai është zhvilluar, është emancipuar, është civilizuar, edhe mandej ka filluar ai dikur kur e ka arrit nivelin e civilizimit, atëherë ai a dash që ta gjej edhe një besim. Edhe prej këtu kanë lind besimet e ndryshme nëpër botë. Kështu mendojnë ata. Por kjo teori është boshe, kjo teori është e thatë e cila nuk zën vend në Islam. Allahu i madhreshëm në Kur'anin famëlart ka thënë: "Kana an-nasu ummatan wahida" فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. Njerëzit kanë qenë të një feje. Feja një ka qenë prej krijimit të njeriu të parë në tokë, Ademin alayhi salatu wasalam. Allahu edhe e nderoi ata me gjitha të mirat, ia dha formën më të bukur, ia dha mendjen të mendoj me të, edhe e bëri musliman, e bëni besimtar njeriu e parë. Po plus kësaj edhe e bëni të dërguar, e bëri pejgamber që njerëzit pas ti shka qene dhe shka të arrin atë, a i të bënd mësues i tyre, të bëndhet njeri i cili do t'i ullëzoj ato se si duhet të besojnë, si duhet të adhurojnë Allahun, si duhet t'i krinë ritualet e fes.
Fëbëath Allahun në bijin e mubeshirin e vë mundhirin. Për pengamerët, ka thënë, këto janë mubeshirin edhe mundhirin. Mubeshirin do në të thotë përgëzues, mundhirin qërtues. Për kë kanë qenë përgëzues? Kanë qenë përgëzues për ata njerëz të cilët do të besojnë, i kanë përgëzues se i prisë nesër të mirat e Allahu Subhanehu wa Teala. Mundhirin janë qërtues. Pejgamberët e kanë pas edhe këtë rol me luajt, ju kanë tregu njerëzve, të cilët kanë besu prap, kanë pas besime të kota, nuk kanë besu drejt, u a kanë tërhejgj vërejtjen, se një ditë do të dalin edhe do të përgjigjen për besimin e tyre. Pra nga kjo ajet qartë të shifet se imani ka qenë prezent gjysh nga krijimi njeriu të parë, të cilin e kanë nderuar Allahu i madhreshëm atë. Edhe ai pejgamberët do të thotë vetëm se i pan uzuar njerëzit ku prej Ademit alayhi salatu wasalam deri te Nuhi alayhi salatu wasalam 10 shekuj nuk ka pas pejgamber. Po njerëzit kur nga devijimi i drejt rrokën disa besime të tjera, disa beshtitni, atëherë Allahu e dërgoi Nuhin alayhi salam pas 10 shekujve që ai njerëz tua tërheq vëmendjen njerëzve, ata të cilët e kanë lënë rrugën e Allahut, edhe të përgëzoj ata të cilët janë në rrugën e Allahut, e nuk është e vërtet se ata kanë filluar me besime të ndryshme. Pra imani në fakt është sheshi ku vendi apo sheshi ku ndeshet haku edhe batili. Pra edhe imani nuk është mall, nuk është pronë e cila blihet në pazar, nuk është mall i cili dhurohet, nuk është send i cili, si që thot Hasan el Basriu, lejsel imanu bit të menna, wala bit të halla. Islami nuk është me dëshirë, ka thonë, walakin ma wakara fil kalbi, wasat dhe ka hul amel. Imani është ajo e cila flan në zemrën e njeriut, edhe ate e vërteton puna e ti, edhe imani është sistem i jetës së njeriut. Më një hadith Muhamedi alayhi salatu wasalam thot el imanu bid'un wa sab'un shu'ba. Imani është 70 pjesë. E alaha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al adha 'an al tariq wal haya'u min al iman. Imani është 70 pjesë. Grada më e lartë e imanit thot është fjala la ilaha illa Allah. Më ulta është me hek një sentën dytë nga rruga, por edhe marrja thot është pjesë e imanit. Shka në nënkuptojmë nga kjo? Nga kjo në nënkuptojmë se besimtari, si cëllën punë shka të boja, ajo është pjesë e imanit. Shumë njerëz, kure shofin Evropën edhe një ligjë atje, thonë se ata nëse të shofin duke hudhë një mbeturin në rrugë të lemrojnë në polici. Edhe thonë njerëzit, ata të cilët janë të dopt me iman, thonë ata kanë më shumë islam se sa ne. Ata janë njerëz të cilët e adhurojnë ligjin. Po them e respektojnë, por po them e adhurojnë. Do të thotë as shumë i ka vënë lehtë ligjit, kurse besimtari edhe me jetu pa ligj, edhe me jetu dikun në vetmi, edhe me jetu pa shtet, ai prap kur ta shohë hadisin e Muhamedit alayhisalatu wasalam, ai e respekton hadisin, besimin e ti, edhe e merë një mbeturin shakaran rrug e hek, edhe thot, kjo është pjesë e imanit, edhe kërkon shpërblim për atë punë, kurse ai njeri i cili i frigohet ligjit të shtetit, ai melon vetë dikun, ku me ditë shka punë të këshia, shka do të bajnë, shka mos loj punë do të bajnë, këtë loj vepre, në ditë do të bënte, sepse ai nuk e mban me vete elementin e besimin, elementin e imanit, nuk e ka me vete, i mungon kje element kryesor i cili është tek njeriu. Imani po ashtu është edhe esenca e vllazërisë, edhe e barazisë, ku Allahu imanin e ka quen tek njerëzit që të hinë të gjithë në një flamuri, të hinë në flamurin e imanit, edhe të gjithë njerëzit janë të jenë vlezër. Ka thënë në një ajet të Kur'anit, inne me lëmu'minune ikhwa, me të vërtet, besimtarët janë vlezër. Kush janë besimtar, kush është mu'min, është ai cili ka besuar Allahun. Pra vlazri, anë barabarsi, kanë mes njerëzit, mes veti, sepse dalimi, mes njerit dhe njeriut,
kërkun nuk është tjetër, asë në racë, asë në ngjyrë, asë në veshje, asë në kombë, asë në punë tjetër, vetëm se aji cili ka iman, apo e ka imanin më të fort. Ka thënë në një ajet të Kuranit, inne ekremekum a inda Allahi et kakum, më i ndershmi, më i vlefshmi për juaj, të ka Allahu është aji cili ka devoshmëri, aji cili i frigohet Allahut, e aji cili ka nu perde mes ti dhe dënimit të Allahut, ki njeri është më i vlefshëm, e jo rasa, jo në gjyra, jo gjunha, jo dikush tjetër, për këtë Allahu e ka që iman që ti barazoj njerëzit, të bëhen të gjithë njerëzit një edhe ata duke adhuruar Allahu Subhanehu ve Teala, në mënyrën të cilin ai lip me adhuruar ashtu, sepse shumë njerëz e adhurojnë Allahun, mirë po në adhurimin e tyre bëjnë gabime të cilët, ka gabime të cilët i afal Allahu Subhanehu ve Teala, po ka gabime të cilin ata nuk i falen njeriut. Tash, do t'i cekim në vejim disa dobi të imanit, disa dobi të besimit, se mundëme të pashojmë pyetje, çfarë dobi e kemi ne nëse besojmë. E para është se, pronari të besimit të drejt, të besimit të vërtet, Allahu Subhanehu ve Teala i jep rrugdalje, i aqele rrugët në këtë botë edhe në botën tjetër, ka thënë në një ajet të Kur'anit, wa men yattaqi Allaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kush i frigohet Allahut, kush e ka besimin e plot, Allahu ati i jep rrugdalje, edhe ia çon rrezkin prej nga se kujton ai. Po ashtu në suret Taha ka thënë, faman ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa. Ai i cili i mbahet udhëzimit tim, ai i cili i mbahet fesë time së drejt, ai njeri kur s'ka me qenë i humbër, edhe s'ka me qenë i dëshprum, as i mërzitëm asnjëherë. Qetra është se, imani apo besimi i ambron njeriut interesin e kësaj bote, i arun familjen, i arun ata nga vetë vetiu, vetë personin, trupin edhe pasurin e ti. Nëse analizojmë apo studiojmë të gjithë shëriatin islam, ai sillet rreth 5 gjereve. Njera është me ruajt fen, mendjen, shpirtin, nderin dhe pasurin e njerit. Rrëdhë këtyre 5 gjereve, i gjithë shëriati islam silët rrëdhë këtyre punve, të cilët Allahu jarun ati i cilë e ka besimin e drejt edhe ka besimin e vërtet. Po ashtu imani eruan njeriun nga dyshimet e ndryshme, nga besimet e ndryshme, edhe ai mos të lohatet në besimin e ti. Ka thënë në Kuranin fa më lartë, Elledhina amenu, velem jelbisu imanahum bidhulmin, ula i kelehumul emnu, ve hum muhtedun. Ata të cilët kanë besuar, edhe imanin e tyre nuk i kam vesh me dhe një gjatë të keqe, thot, ata njerëz i pretë siguri, edhe ata jenë ata të udhëzuar. Po ashtu imanin njeriun e përcjell edhe e ruan ata pas dekjes së ti, pas dekjes ku do të dalë para Allahut Subhanehu ve Teala faqebardh, ka thënë në një ajet të Kuranit Allahu i madhrishëm, jau me la jan fa umalun ve la benun illa men ata Allahe bi kalbin selim. Atë dit ku nuk do t'i bëjt dobi njeriut as pasuria e as fmi të cilët i ka pas, përvec se ai i cili ka ardhë me zemër të shëndosh. E zemra e shëndosh është ajo zemër e cila është me iman, ajo zemër e cila e ka pas imanin prej në këtë botë, si që ka thënë Allahu Subhanehu ve Teala, ela bi dhikri Allahi tatma'inna al-qulub, duke e përmend Allahun qetësohen zemrat edhe ata mbushen me iman. Imani është gjë e cila kur të bere një pluhën në zemrën njëriut, a imani je largon atë pluhën. Po ashtu imani e ban njëriun të jetë i lumtur, të jetë i gëzuar, të jetë zemërgjerë, ashtu si që ka qenë Muhammedi alaihi salatu vesselam. Shumë njerëz flasin për historinë e tij, flasin gjithë një ulemat e marin atë për shembull për çdo punë, por ai, pasi ne jemi të folë për imanin, vlen të cekim se ai kur ka qenë në rast e gëzimi ka qenë i lumtur, po kur ka qenë në rast e mërzie ka qenë i lumtur, kur i kanë ndek fëmijët ka qenë ai i lumtur, por edhe kur i kanë vrarë sahabët në luftë ai ka qenë i lumtur, kur s'ka qenë i dëshpëruar sepse ai ka qenë i mbindur thellë në kaderin e Allahut apo në veprat të cilët i ka caktuar Allahu, edhe ai nuk është mërzit shumë. Pra shumë njerëz të cilët nuk e kanë këtë element,
nuk e kanë elementin e imanit, ata bëjnë gjëra të ndryshme, alternativë të vetme, e zgjedhin me pi alkohol, me pi drog, me umbit, me bë vetvrasje, këtë këto punë, se nuk gjojnë alternativë tjetër, kurse besimtari, i cili është edukuar në islam, është edukuar në frimën e islamit, alternativën e vetme e ka që të kthehet tek Allahu Subhanehu wa Teala. Ai kur i bën ndonjë dëshpërim apo ndonjë pikëllim, thot hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mjafton mua Allahu të mbështetim tek ai. Si cilën punë kur të arrokë ndonjë punë e keqe, ai e beson se ajo është prej Allahut Subhanehu wa Teala. E din se Allahu e ka shkruajt ashtu, edhe ai nuk mërzitet shumë, po vetëm thot Hasbun Allah, wa ni'mal wakil, më mjafton Allahu të mbështetit, të mbështetim unë tek ai. Po ashtu, nga dobia e imanit shohim se besimtarët janë vëllezër, besimtarët janë të mërshishëm për njëri tjetrit, këtë cilësi nuk e ka kush tjetër, pos atyre njerëzve të cilët e kanë besuar Allahun me iman të thellë edhe me besim të plotë. Po ashtu nga dobit e imanit, është se imani apo besimi e liron njëriun nga robria dhe nënshtrimi i çdo kujt pos Allahut. Të gjithë njerëzit janë të barabartë dhe të gjithë ata duhet të përkulen vetëm Allahun, e jo dikujt tjetër. Por njerëzit të cilët e kanë gabuar adresën e imanit, ata mundojnë të gjojnë adhurime të ndryshme, të luten çdo kujt, kurse besimtari i drejtë, besimtari i cili është i bindur thek tek Allahu Subhanehu wa Teala, asnjëherë nuk mashtrohet edhe t'i lutet dikujt tjetër. Po ashtu besimi e formon personalitetin e njeriut. Muhammedi alayhi salatu wasalam, kur e filloi misionin e tij, ai e ngriti mbi bazat të besimit. Formoi ke njerëz, formoi ke burra, personalitete të ndryshëm formoi ke, mirëpo të gjithë këta e bënë në bazat të besimit. Ai njerëzve nuk ju thojke asgjë tjetër, vetëm se duhet që ju ta adhuroni Allahun. Kështu që nga ata burra e kemi për shembull Ebu Bekrin, i cili pat nejt shumë kohë me Muhammedin alayhi salatu wasalam, edhe i pari nga burrat i cili e pranoi Islamin. Për këtë ka thënë Muhammedi alayhi salatu wasalam, nëse e vejmë imanin e Ebu Bekrit më një anë dhe imanin e umetit tim në anën tjetër, imani i Ebu Bekri do ta peshojke, do ta rëndojke atë kandarin, sepse ai ka pas aq iman të madh, aq iman të fort. Nga kjo nënkuptojmë se imani është një element i cili edhe shtohet edhe paksohet. Pra shtohet duke bërë besimtari vepra të mira, kurse paksohet imani duke bërë besimtare vepra të mdyta apo mëkate. Po ashtu imani është burimi i fuqisë shpëtërore, e bën që njeriu të mbështetet Allahut, të kërkoj shpresë tek ai dhe të kërkoj ndihmë tek ai edhe të besoj në caktimin e Allahut Subhanehu wa Teala. Këtë më së miri na rrëfen Ibni Abbasi radiallahu anhu, ku thot se Muhammedi alayhi salatu wasalam në një rast i ka thonë: ja bunejje, inni uallimuke kelimat, ka thonë o biri jam, une po t'i mësoj ti disa fjalë. Mes tjerash i ka thënë: ihfazillaha yahfazuke, ruaja Allahun, Allahu do të ruaj ti. Pak më vonë i ka thënë: wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Wa'lam anna al-umma law ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Që dënë të thot, o bi jam tha, ruaja Allahun, Allahu dhe të ruaj ti. Pastaj i tha, kur të kërkosh ndim, kërkon ndim prej Allahut. Kur të lypësh, lyp prej Allahut, si dhe të dish, se nëse të bohen e gjithë bota, për të dëmtuar ti, nuk mund me të dëmtu përveç se nëse ka thënë Allahu, për edhe nëse ngritin e gjithë bota, gjithë njerëzimi, për të ndihmuar ti, nuk do të mund të ndihmojnë, përveç se atë të cilin ta ka caktuar Allahu Subhanehu wa Teala. Një djetar ka thënë: nëse e ki humb pasunin, nuk e humb asgjë. Nëse e ki humb shëndetin, ke humb diçka. Por nëse e ki humb imanin, atëherë ke humb gjithçka.
Më në fund, I lutemi Allahut Subhanehu wa Taala, që të na ruaj neve imanin, që të bëj atë argument në këtë botë dhe në botën tjetër. E lutemi Allahun po ashtu që na forcoj neve imanin, që të mundemi të përballojmë sfidave të ndryshme të kësaj bote. E kulu kauli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum, wa li sairi al-mu'minin, fastaghfiruhu, innahu huwal ghafur.